Nga toka është e pamundur, andaj shpëtimi ju vjen nga qielli. Helikopterët u vunë në funksion për t'i evakuar banorët në Gjermani në zonat e vërshuara pas shiut të pandalshëm. Lumenjët dolën nga shtrati e uje mori qytetin bavares Babenhausen, ku dëmtoi shtëpit. Përmbytjet bëheshin gjithnjë e më keq, nuk patëm asnjë shans. Na është dashur të largohemi nga bodrumi sa më shpejt që kemi mundur, pasi që aty u mbush plot ujë për pak sekonda. Në rrugët që tashmë ngjasojnë më tepër në lumenj, shihen edhe vetura gati të mbuluara nga uji. Në zonat që ishte e mundur, autoritetet larguan banorët me varka, derisa shiu vazhdon të bie.